because I understand that's a very hot topic right now in Albania. Është shumë e rëndësishme të ketë kohë të mjaftueshme të zbatosh një sistem të ri. Është e pamundur që të aplikosh një sistem të ri në pak muaj. Ka nevojë për shumë kohë dhe për ta zhvilluar dhe të ndërmerret edukimi i votuesve për një sistem të ri votimi. India dhe Brazili janë dy vende shumë të mëdha që aplikojnë votimin dhe numërimin elektronik prej 10 vitesh. Ka edhe vende të tjera që kanë bler pajisjet elektronike të votimit, si për shembull Irlanda, të cilat kur nuk i kanë përdorur, pasi i shpenzuan qindra miliona dollar, ose i kanë përdorur një herë dhe më pas vendosën të kthehen tek votimi tradicional i zgjedhjeve. Në asnjë rast problem nuk ka qenë teknologjia, sepse të gjithë e dimë se nëse teknologjia bëhet siç duhet, ajo do të funksionojë, dhe sigurisht që është më saktë se sa të numërosh votat njërat pas tjetrës nga njerëzit. Por problemi tek këto vende që e kanë kthyer mbrapsht sistemin lidhej me dyshimin dhe mungesa e besimit.